Mandatin e tjetër, përveç aeroportit Vlorës, edhe plani për aeroportin e Sarandës, i cili jam i bindur që do realizohet sepse fizibiliteti ekonomik është bërë, do të jap një ngritje të madhe ekonomike turizmin në gjithë të pjesë të jugut të qarkut Vlorës. Të gjitha këto janë akses më i mirë për turizmin dhe janë vepra që garantohet vetëm me mandatin e 3 të Edi Ramës. Në dhjetor të vitit 2021 arrita të nxjerrë dhe vendimin e qeverisë, dhe kjo ka qenë lobimi im personal duke ditur problematikat e zonës për legalizimin e objekteve pranë rrugëve nacionale, sepse pengoheshin. Dhe kjo ka qenë puna ime, nisur nga shqetësimet që kanë dalë në zonë. Pse? Sepse në zonë, me të drejtë njerëzit thoshin që rruga u zgjerua në fshatra që kanë qenë ndërtuar, nuk është se vajti fshatit e rruga, nuk është se vajti ndërtimet buzë autostrade. Atëherë me drejtë kryeministri reflektoi e pa të arsyeshme këtë dhe nxorën bazën ligjore, kjo do t'i hap mundësi dhe legalizimit të gjithë objekteve që janë pranë rrugës nacionale. Se rruga u zgjerua BC3 atëherë si standard. Edhe kjo është vepër e drejtë për drejtë e qeverisë dhe unë ndjem krenar që pata rolin tim në këtë proces si deputet zone, por dhe si njeri me influencë në vendimarrjet e rëndësishme. Kur fillon Transballkanikja, deri në Qeparo nuk do të jetë më shumë se 55-60 minuta me shpejtësi normale. Imagjino sa afër. Në Dhërmi, nga Vlora në Dhërmi është 1 orë e ca. Pra praktikisht do të jeni shumë afër. Interesi do të rritet shumë. Po kjo serdi vetë. Janë 100 milion euro të hedhura të investim. Të e bëri Edi Rama. Pra që lidhi gjitha të malësinë e Labris me Bregdetin dhe krijoi një bypass rrugor jashtëzakonisht shkurtër. Kjo do të rritet shumë interesi për gjithë zonën tuaj. Dhe përfundimi edhe i procesit të pronave regjistrimit dhe njëkohësisht fluksi i madh që pritet vi, natyrisht do sjellë mirëqenie më të lartë. Kjo është shoqëruar dhe me planet që kemi për 2 aeroporte që dikujt mund duket si ëndër kështu. Si një kontratë u lidh aty në Vlorë, do filloj puna. Po pse jo të bëhet ai Sarandës? I gjithë Bregdeti i qarkut Vlorës do të jetë zona më e lakmuar dhe me investime më të mëdha. Partia Demokratike, LSI-a, se këta janë ata opozitarët kryesorë që kemi ne, me isa LSI-a është në 3 tash, po pak nga pak besoj do na zhduket nga jeta politike. Këta nuk e kanë vlerësuar fare zonën, se s'kan një profesus, s'kan menduar njerë për pjesën e zonës. Që të ketë peshë politike, të ketë akses në vendimarrje dhe të vlerësoj interesat e kësaj zone. Do vinë nga partitë e tjera që janë dhe kështu, kanë një farefis thum, po ju themi gjë. Se janë nga LSI-a këtu, që nuk kanë shans të zgjedhin deputet, po vinë kërkojnë një vot, se kam emrin këtu. Ai e ka thjesht për emrin e tij për të zënë një vend pune nesër, për të kapur një drejtor. Puna është që ne na duhet gjë e madhe. Po nuk funksionuan investimet e mëdha, fati juaj është i lidhur me këto. Nuk është fakti që një njeri që ti e njeh do u bë ka drejtor kur të vinë ata në pushtet, apo kapi një zyrë shteti. Se çfarë do zgjidh më parë ai? Sa veta do zgjidh ai më parë? Prandaj them që nuk duhet ta ngatrojmë votën personale me votën për interesin komunitar që është me Partinë Socialiste. Meqense na ka ardhur ai presidenti Ilir Meta tash na ka ardhur kandidat tu, se ai është bërë lider i opozitës tash. Unë them me vot, jo, na ka ardhur në Vlorë, në kështu thot. Ka marr në Vlorë thot se zbulova komplotin që në Vlorë s'ka zgjedhje, krim zgjedhor, histori tjetër. Ne kemi bërë një fushat qetë, ju e dini shumë mirë. Po që e për vjedhje për korupcion zgjedhor, ju e dini mirë dhe në fshat se kush kanë qenë ata që ofronin para për vota. E megjithatë, unë them që ne kemi mundësi të bëjmë një referendum. Donte referendum Ilir Meta, thoshte referendum për Republikën, për kushtetutën. Letja bëjmë një referendum në Vlorë duke votuar numrin 12 aty Partinë Socialiste në fletën e votimit. Edhe ai ta marr përgjigjen një herë mirë.